Fjolla Mërina, më kanë kallzu me loqe që ki me orset, për qysh je? Nima që je magjistari ma i mire, Ballkan. Pas faktet flasin vetë e fjoll. Pa ta shë pak fatin e fjoll. Hajde ta shë. Big Brother VIP 4. Hajde për hajr, hajde. E fjoll, po nuk jem ka ta shë, besoj. jem ka ta shë dhumën e rrëfime, po ta shë sfidën e kapitenit e fjoll. Problem magjistar. Finalen më të ta po. E fjoll. Kismet tonën pas ke me hi. Na këshëm, na këshëm e pas ke. Për hajr, veç që s'po besoj. Allah, i fjoll qëre. A din që i len një 100 euro bakshish, finalen e prej. Unë ty 100 euro me t'i lon po, nëse fitoj edhe nëse shkoj finale, une për me e ki një bakshish të madh. Qështo kanë thonë edhe këta tjerë, po ti O, kush une e nuk maj e do. premtimin, une që e foli e maj që 100 euro. Ti, a janë nërgi, po? Hajt për hajt ku finalja. Hajt për hajt ku Hajde, finalja, to, hajde. kaloj. Hajde me të mira. Pas kemi hi Big Brother, a? Urime. Po, kush ju ka zë juve? Ha, ku ke konë të ke varë qeni, a? Vjet na kem, na shtini, na murë 100 euro, tha i qoj finalen. A ti mu 100 euro Allah ide? 100 euro bi mur. Merë. Sholla ja shëhorin të se ty bëna. Urime. Flicira.